Хан приїзди шкабур. Ну пошо гатат придур. Хай терпа за кілька. Стат сендресен повсего. Пошка мухи блокує. Poșe, da, se da. Ei, zemoi, e normal pe toca. Ce bote zemoi, ce de bote? A pe, te pun vien to? Po toca jam me ta bioto. At cum thoqin her, me som hin to këteme. O, kjo toca jam me ta bioto, shqiptarski. Uej, me som thoi shqiptarski. A imi dojt tri her në gjysh për qit pun. Me ta pjeka, që të ta pjeto në kështë? E kënë nëshkru me s'me album himo kur të këteme. E kumë nëshku po ta pija është në për tem, o zëtë nikje të, ka e shqiptarski. Me së mësoj po tem shqiptar, shqiptarski. Mu me jebem ti majka. Jebem ti majka? Mu me jebem ti majka? Aie, bebe, bai, ca ar mue. Ie te hună pe iube. Mă te ar mue. Te hună pe iube. Mă te mun ca ar. Și vine te hună. Și se doar trebuie a boi iube. Se va lohe. Nu ctom pe ar mue te cur. Mue. Tu këtame, më bëkore. I poshtë ributës se një qënë herë këmë pohë, më sëm hëmë të këtame, një jo të këshqiptore. Për kejtë jetën, ta këmë mund shgojë në lëjë. A pa do të këshqiptore, që të këshqiptore? Një jo të këshqiptore. A me t'ni t'u këtë shqiptarit. Qërë? I beri sërë. Put! Shurë shërë po. Se më paska në rohë dhe qeqët. Ua vlo, bre. Hadë se u bua se zdita, bre, bur. Mere në dëshytni e dëkazmi. Hadë heç ta hjekëm një bërlëk për ora që ka. Ua e kom my ta qenin, bre. Dragonin, që ko erdh, nuk po mla qeni as me livru tukën. Jena mirë vesh në gjyqë, e kene mi në nëshkru, nuk qështë e kemi lo me avokat, me gjyqëtar, me s'po me imën pengu kurmo. Jera e livruva gjyqën e tukës, u merë me stup shoj ke qeni, më vlej gjoki, ja falova gjelnozën pëshurën to. Që të nare këmë vërës qenin, se lujta huqa burë, zdita shka me bo, thasht tashtin tëk për zhjalli burë, thasht njo tëk të shqiptarit. Lujta në kryz, dita shka me bo burë, në të momente
e kapa nave rështina e varros sa qenin, atë mërcin. Hajde burë mos në shekusht të kapmi e të gjujmë në regë dikon të hupu mërcinin. Nare kom varros të ashtë një o tërkë shqiptarit qenë, se që të ne kini prunë shpirtin që që 500 vjetë. Thiri dhe mi gjallarë qenë të gjujmë për kom në regë dikon, në shta e hajtë qëtë dikon. Tam shefëm se këmëm kap haga nonën këmëm më kajtë, hej. Tja bojmë dy qysh burë. Qa ta de, kit pleh, kit berlëg, se ma hupi jetën qeni unë zeta huqa, me stupës që këmë bë krytë dy fesh qenit. Kapimi fëmija më sta din kështë si të rohet të gjujmë në rekë për këmë berlëgin. Qa ta de burë, pshurën to, nështë edhe nëse umë shelin hapsane, e di që një qenë më pak e kom hjekë qafë është burë. Po, jaran. Qenë burë këmutë? Maj munin. Lije, mërë shpa thamë. Në! Ishë më pitua kërë temi. Ti e burë, hajde. Zemo, që ka i malë, dialog, dialog. Vish me ndërprej dialogun, të lutëm zemo në nënshkruje, të lutëm. Zemo, zemo, hajde. Po, bro, ju! Ti më shamut! Dë kanëp, hes në altë të shkapej këqitë si të luar. Manalt, manalt, manalt. Tre kanëp. Do vërdon! Që bëja këtë qani? Shta që shovdi, shta të rëzhish? Ti si prodavu damno! Ne dira moja zemla! Mërsh! Shama hajt bob? Ne! Mërsh! Ne! Shama hajt bre bob? Po thë të ka është e jona! Po pa, në një qofi nuk e... Bo, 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 hej, hej! Bo qani di! Ne! Se qenë bërgë muti? Maj munin. Lije, mërë shpa thamë. Ne! Isë më pitu e kërë temi. Hyq! Babi, babë qysh, e këna punu këtë tu, që katër shok njeri pa thamë, se ma shesherin. Ne! Une pa thamë këtë tokë është e jemja. Moja i majnë. Që katër shok njeri e punojmë këtë tukë. Me fjallët më njëra pa të lusë si aronit. Isë më piktuhit, se më në gjenala djallin salat dë bëj. Kur? Ne! Bob, ma s'ka po me qu këtë tukë. Këtë tukë për zhjalli sërshëj, ma mirë shëma tukën, largohu. Bob, ma s'ka po me qu këtë tukë. Kur hiq, Bob e babë gjush jemi prej me ta për qitë tukë. Qukë e kom vërës Bobën, që ka të shok njeri, kjo tukë është e jemja. Gjithmole kom i e lakë në pasull. Këtë tukë sërshëj edhe së në merë kush pa ma këput krytë, ja. Qështë të po të thamë? Babë gjush i ka dikë për qitë tukë. E këta pa duhet me marë të okën tunë. Po që ta ka lo me goj, baba jem këtu me hindhej. Që kur këta qena mes me mujt me hindhë njëna, se ka ditë që gjithmonë kemë fesat me ta. Mërësh! Ne, prejtë që tu! Vishë pak prejtë që tu! Mo, shëm ta prejtë! Mo, mo, hej, mo, abi ju! Mo, hej, dhe qa! Baj, hej! Se me sum lo me mytë atë qitnik? O, le, se që në burë gobirë. Se si arshoj tukën për zhjalli. Mos ga bo me qo tukën e bobës i qutina. Qërë kum ka hi baba në dhe me qëllim që mes me mujtë të qena me hi kur. Se ka ditë që kemi pas gjithmonë fesot me ta. Baba mu ka prej me sakica me ta. Bab gjyshi mu ka prej me sakica me ta. E si kemi lo me hi. Për zhjalli nuk e në shoj kitë tukë. Mos ga bo me qo bo. Kur hiq. Mos ga bo. Me dokumente kam. Ka të shuk njeri e kum punu kitë tukë. Halo pjav shuhëm shërin. Dojnë me nahime në i marë tukë e këgjina. Bob, mos pa shko me marë në i sene, në i sene, shkoj ta marë kalashin kërë këmë. Lebre bi se këta tuca janë. Valoj po, po shkoj ta marë shkoj ta. Reko, me se bek. O, nuk ju besu atine. Se je gjak në zetë, për në mërë në qofë. Ka janë qana. Tuca bre janë të zgudzojnë. Shola. Ta në kalablak me të zonë. Se këta marë matë lisë, se këta në botë qka, me lisë të qësin. Zemo, dobër dane, dobër dane. Nema konflikt, nema konflikt, dialog. Bob, qëre, groti kanë prunë se vetë nuk uzojnë me orë pisat. Çekaj mala, Zemo, çekaj mala, prit pak, dialog. Unë me gros, flas, ishi grot qëm, ne pritëm sa zheno. Çekaj mala, Zemo. Unë vesh me burën dhe shpo morve, ti e burë, hajde. Zemo, çekaj mala, dialog. Unë me gros nuk flas për tëmë. Prit pak, unë po du me fol, me dialog, me ty. Ska dialog, kitë ven për tëmë, nuk e nëshej, po më vjekje që je gru, unë pa të thamë kjo ven, babe bashkësh e kemi ponu këtu. Zemo, dialog, prit pak që të sohu, ne ma problema, dialog, jasam, ti, dialog, ovde, prit pak.
qetësohu, du flasi me dialog, mi e dialog. Me dialog nuk po dali më morë vesh, kjo tokë është e jemja, unë e po të thamë, hisë më pje i tokë, se me nëshu nuk e nëshëj. Zemo, zemo, qetësohu pak, qetësohu. Ju shqiptarat po jeni shumë gjak nxeta. Jam gjak nxeta se jam tokë teme. Po të thamë, kitë venë nuk e nëshëj. O, qetësohu bret, qetësohu zemo, a i buri jem është pak i trend? E vallajt, ki kujdes se jetë pa burë. Unë e po të thamë. Qetso, nuk e duraj. Qetsohu, zemo, qetsohu. Babe, babgjush, e na prej me juve. Qetsohu, be, zemo, qetsohu. S'po kem qare, po, bo nervoz. Ti zuj. Qetsohu, zemo, qetsohu. S'po kem qare, po, bo nervoz, se pum hit të këteme, ti zuj. Po, ka dal, be, zemo, musugut. Se mu vra me zvete? Na, të dyt e kemi një lëkur, një gjak i kemi. Nuk kemi diçka të keqa. Qyri far plisit të mirë, keni ju shqiptar. Në plis, më shumë prek. Qetso bre zemo, qetso. Se kome të mashtru. Kanë brej mashtran. Rullu po tham. Rullu se këta e në politikonat nga. Kanë mashtran. Qura e kërën e në pisit. Pa e lukë rytë që tu me ma hjek, nuk unë ma merë kushtu këtë nem. Qetso zemo, qetso. Unë e po qetsona, po me gra, nuk kam qef me shti fjallë. Fërë. Qekaj mala, prit pak, prit, qetso hu ti, qetso. Hajde po flasim me dialog, hec ullu mpim kafe edhe bisedoj me dialog. Hajde. Rruj se këta e në politikonat maj. Une me gras du me bisedu, ku gjo? Hec. Une pa të tham që dën me bura më mirë vesh mirëm. Hajde be zemo, hajde, flasim pim kafe dhe bisedoj. Ka dole. Mësugut. Zemo, hajde. Ka dal bre, qekaj. Hajde pim kafe, ju shqiptarat shumë nervoz po jeni zemo. Hajde po të thëmë, na një gjakë kemi, nuk kemi diçka, pse nuk po du problema, pse me pas problema për një tokë. Hajde bisedoj me dialog. E qështu me fjallë buta po? Zemo, sa i mirë je i butje, hajde pim kafe dhe bisedojmë. Mirë, Shqip, ka dale, mu se bo nervoz, hajde kur të mune, hajde, që të cohu, zemo, hajde da po flasim e dialog. E qështu me të mirë, hajde, zemo. Mirën vesh dhe qysha, hajde, për me, hajde. Me të fort që mund me më mtut kurës mund. Zemo, hajde po të thëmë, hajde, zemo, hajde. Po shkaj e vesh pekshyri dhe ku pa dali. Rujo. Hajde, zemo. Ullu këtu e pim nga një raki, edhe bisedojmë që të cohu, hiq atë kanop, nuk të vinë kur gjoma, hiq po të thëmë. Pa e... Na nuk jem për me bon fesot, për kur aj burrit pak ishi trend. Do të me ditë ki tuk, na babe babgjësh, që tuk e kemi ponu. Ti e din, nashta ja arë vënë, jok na pasull për qësoj tuk e na me gjallë. Zemo, po kuptoj une. Se një bubel dhe me të hiki, se dhe me të hangër. Tri shuk, njerë e kom ponu këtë tuk. Se bre zemo po bo është nervozën, le e burin, ka janane, në nëtë kam thirë me bisedu me mu, njo me burin, qëtësohu, ngë mu, qëtësohu, pim nga një raki, edhe bisedojmë zemo, le kitë kanëp nuk duhet ma. Babe, babgjësh, e kemi punu që të tuk, e? Zemo, une po kuptoj, qëtësohu ti, une kur tëm qëtësohu, unë të kam thirë me bisedu, me dialog, nuk ka nevoj mu bo nervoz ti, qëtësohu? Unë i ti flasim edhe krym kitë punë, me kuptove? O kry. A po pim nga një raki edhe bisedon? Kem raki kërkon? Unë e kam. Kuj ki? Këtu. Hajde zemo. Qëtë nga ka njove që se pi fërt vish hajt? Hajde mu su bo nervoz. Dëmiza të shkrejta na mëzajrë nervoz, gjëm edhe. Qëtëso be zemo, qëtëso. Nuk po mojmë qëtëso se po më prek në tokë babës. Edhe... Nuk ki nevoj mu bo nervoz zemo. Zdo gjë kryit me dialog. Hajde, zhiveli. Zemo, zhiveli, qetësohu. Zemo, hajde ja bojmë diqysh, edhe e krymë këtë punë me dialog, në nëshkruje, veç me mbyllë dialogon. Nuk ki nevoj, mu bo nervoz. Zemo, qetësohu këqyre, Samir është qetësohu shkruje, këta edhe e krymë këtë punë me dialog. E shka po shkru këtu? Këtu vetëm kime në nëshkru, kur gjo ma shumë, veç me mbyllë, edhe mës me pas diçka problema me këta. Për ata po tëm në nëshkruje zemo. Qështu? Qështu? Hajde pije. Hajde zemo, hajde. Hajde dhe njëherë pije, qështu? A përshë Samir është pije. Hajde. Hajde ullu, hajde, qëtëso. Hajde ullu, mësë bo nervoz. Hajde. Ka dale. Në nëshkruje qëtu. Për me përfundu këtë punë, mës me pas probleme më. Nënshkruje, zemo. Nënshkruje. Zemo. Mës ma prish. Hajde dhe njerë, i lidhim durt,
Jem vllazën bashkim, mos u bë nervoz, pije, pije, pije. Hajde, nën shkruje. Ta kryjm këtë punë me dialog. Nën shkruje këtë Zemo. Nën shkruje. Zemo, të lutem. Zemo, hajde, hajde mos ma prish. Veç me ndërprej dialogun, të lutem Zemo, nën shkruje, të lutem. Zemo, Zemo, hajde. Po, bro, ju. Ti mos hamut. Zemo, nën shkruje, da po pije kafe nesër unë ti bash. Nën shkruje Zemo. Nuk ke nevojë më bëu nervoz. Vetëm e mbyll dialogin Zemo. Edhe këtu një, edhe nesër da po pije kafe unë ti. Ne moje ti nervoze, u kry Zemo. Fala. Fala Zemo. Fala Zemo. Hajde. Po më thirë buri, mu më duhet me shku Zemo. Po pa shkan. Po shkoj kam punu në. Zemo, shijemi. Kismet. Shta? Po pjesh kafe sutrë. Nema kafe. Ta nema kafe. Hej! Sutrë po pijem kafe. Nema kafe. Shta kafe? Zda shta nema kafe? Na nema. Kafe. Ti si për buda ale majmune. Me ba me dzonë kënej, drejt polici ka me qu. Do këta ma? Nuk është e jotja ma. Kjo është e jemja. E në shkruve vetë ma herët. Zemo, shta ti? Ti ke në shkru vetë me dorë tani. Me dokumente kam to ka është e jemja. A, po dhe me vikohë, na. Mëra hëmë, birçani hëmë, po të hëmë. Dile pitote. Ki tokë s'ka hikur sot qëmë gjollë. Zemo, i ki 4 dit me hek babën prej vorit ose ta gjuj në rik atje. Nuk më intereson mu hiq. Toka është e jamja, ma Zemo. Nuk më intereson. Këtë sërëm heka kështë se kje toka është e jamja. E ke nëshku me dokumenta, Bob. Ta morën me shtetë. Ka me të leonë atë, ka me ta morë tukën. E ke nëshku vetë. Së mujnë me ma morë se babe babë gjithë që të e kumë. Vinë me policitë morën. Se këte e ka në nëshku. Pitokës tem sërëm heka kush. O, me polici vire t'jekin. O, sërëm heka kush pitokës tem kur. O, Bob. E po se këta politika, ta mërën, e kënë në shkru. Edhe esh në të bobës kam i t'i hi. Pej vore kam i t'i gju në rej, ka një të shka tha. Po s'u qaja bobë, bobë zgu zama ma prej kësh këtu. E qyë, me politiko mërën, se e kënë në shkru. U kry, e ke hongër. Po thua? Po valo, këta gjithë kanë ditë politikë. Gjithë kanë ditë ta me lavë me shtetë. Po thunë kanë ma shkrua? E ma e bobë. E, mërë, baba jam. Jo, mos e vajtë, heq, bob, të jashit e servis. Nuk e zhenë ma jek babën piktuhit. O, bob, ti heq i vek ta ishna e largaj se ata me traktar kanë mojë me ta livru këto, kanë me ti jek ishna dhe me ti gjunë një matje. Qysh taja? A, badi hova ta shukry kje pun. Shka bom, bre, burë, si më koqështë e zame së më qitin a i sen në pija, shka bom. E, ke pira ki me ta. Po, shka bom, kështë. Ku janë ata të hjekëm kërështë, ku janë? Shka o bobë, bre, kojë shiqë. U bojë zes dita. Po, shka? Ja shita bobën Serbisë, për zdekti. Po, qysh mërë bobën e tukën, ta mërë bobën e ove? Zdi shka bo, jëmë tranu... A ti premë sa kitë? A je tranua shka ki? Zdi burë, kapë në më lillëm. Po, të paskanë mashtru shumë. U më qitën dhe shkanë pija, shka bo, lillëm burë, se jëmë tranu. Lillëm, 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 se jëmë tranu.